Hello, hello, hello. Si jeni? Plasi sherri, erdhi prajmi. Ferma nisi. A mundet të këshilloj? Ju lutem të përfshi pak partnerët e tjerë, dua të dëgjoj pak sot. Do me thënë, e kuptoj që keni, mbase kjo Akili ka shumë ndjekës, apo ku ta di unë, nuk e di kush mund t'janë. Po marr përgjigje. Ej, po nuk mund të sulmoj gjë shtëpinë Akili. Shiko, është në emision tjetër ai, nuk është ky. Ishte spon për Big Brotherin ai? Përgjigje, unë nuk kam kohë Akil, një herë i bëj pyetjen. Pyetja është, ke ndonjë gjë me këtë vajzën dhe më përgjigj të lutem. Diçka. Po marr përgjigje Akil, po marr ça niveli, ça niveli, ça niveli, ça Po niveli. nuk ka të më lënë me Shiko, fol, ma. Aha. Edhe nejse, mu më ka shqetësu. Apo po, e më ka shqetësu faktorizojnë disa Akilin momente çik më që tepër se ç'duhet, o vlla, di, më thënë nuk e Në se sensin sa që tha. ai është totalisht i lirë, siç e thatë edhe ju, kush e tha me Ndërkohë ndjekat dje po e rrugën shihja e Akilin vet, deri në orën 4 të me atë mëngjesit e vet, se me karakterin e kisha vet. punë dhe Po, kisha unë jam hapur krejt i thjesht. lirë me u Më thënë po mundohet bezdis nga, too much disa momente, to be edhe unë jam dakord dhe që, një Luizi sipas unë e opinionit njoh tim. e di që ai është Më i thënë, zjarrt, po plak, kjo po nuk justifikon mungesa respektit që ka jeri. Mendoj që dhe batutat që Ka thua bëj duhet të jenë pak të bezdis, lidhura me moshën tënde. Janë disa po, batuta bezdis, që po, po i dëgjoja dje dhe ishe kështu, e kam Malbora. dëgjuar. E kam dëgjuar dhe e kam dëgjuar dhe më mirë, Unë të thënë. kam.